tjetër intervistë së bashku në këtë ditë të begat që kemi plot intervista, plot tema të ndryshme që lundrojmë në këto tema për këtë ditë të bukur të shënuar të Kurban Bajramit. Ne sot në studio kemi edhe një hoxh, ai është Haxhi Ishak Efendi Hoxha, i cili do të na flas sot jo vetëm për festën e Bajramit, do të na flas si ishte dikur, si ishte festuar kjo festë, do të na flas edhe për shkuarjen e tij në Haxh, që nuk është vetëm një herë kjo rrugë, ka bërë plot 4 herë. Për gjithë këtë, sot e kemi në studio, faleminderit që pranove të jeni sot me neve. Eudhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Amantu billahi wa malaikatihi. Falënderimi së pari të takon Zotit Gjellëshanhu Gjellëgjelaluhu, që na ka batë mundshme me ardhë, me dhanë intervistë. Ju falenderoj stafin e TV të UC. Mi po i falenderoj edhe ata që na ndihmojnë në këtë emision. Amantu billahi, i besoj Zotit, dhe me la i këtihi, edhe me lekve. Amantu billahi dhe me thonë, i besoj Zotit, po si i beson Zotit. Dhe me thonë se na kena shartit e imanit, islamit, nëse 33 shartet që i kemi, po nuk pa hema gjatë, çdo gjallëse gjallë beson në Zotin Gjellëshanhu. Në mënyra të ndryshme. Mirë po një muslimane, që me ditaj se beson Zotin Gjellëshanhu, duhet me thonë shahadetum la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammeden Rasulullah. Tona gjallësat në tokë, prej Ademit a.s. dërë ditën e kiametit, o ata thonë la ilaha illa Allah. Po për në rast se e përmend Muhammed Rasulullah, dhe më thonë se ishtë musliman. Zoti Gjellëshanhu e Gjellëgjalihu ka kriju edhe melekt. Mirë po, ka kriju edhe shejtanat gjint. Melek dihet se për çfarët janë të krijuar. Sa lloj melek kemi? Na kemi 4 lloj meleksh. Gjebraili, Azraili, Mikaili edhe Israfili. Shpesh na nuk mund na mi dallu kush është Gjebraili, kush është Azraili. Në vend që me thonë, ka ardhë Azraili, ja ka marrë shpirtin dikuj, na thonë ka ardhë Gjebraili. Po që bëmë në ato? E bëmë një mos marrëveshje. Gjebraili është për me prunë shpallje, a Azraili për me marrë shpirtat. Një çift u martu. Si u martu ai çifti, gruaja jetë me barë, burri shkoi në luftë, mirë po i tha, kur u përshëndet me gruaj, i tha, o Zot, pa ta lënë amanet frytin në barkun e gruas teme. Masi shkoja në luftë, gruaja u smu, diq, e vorosën, mirë po mas disa kohëve, vjen ai pi luftët, shkon, pikqen të, si thomë ta. Japin ngushëllime. Japin ngushëllime. Ko kam gruan, ka dek gruaja. Mirë, si ka dek, qa ka pas këtë atë, ka dek e këna varrosë si matë mirën, po, kjena një gjanë që e dyshushme.
për çdo natë në vorë shohim një dritë. Ati në rënë menja, thët, që është kja punë, thët. Më duket i thonë se të vorri i grus tame. Ky merë, si thonë na, qirekun, capen, shkan, vorri i qilun. Qirë fëmija të lujt në varë. I vjen shto, za i msheft, i thëtë, o robi Zotit. Frytin tanë e akilan amanet Zotit dhe Zotit a ka rujt këtë. Tja kishe lanë edhe gru në amanet Zotit dhe kishe pastat edhe gru në gjallet tana. Qa du me thonë me këtë gjë? Ademi a.s. ka kënë pejgamberi i parë. Ka bon gjdo, Zotit kure ka denu, ka bon gjdo lutje për me e falë Zotit. Mi po kur i ka hanë Zotit Gjellëshanu, o Adem, me të në lutjet në ke ban, po nuk ma ke ban një lutje. Si lutje, a ke pa që a shkru në nërshi Allah, la ilahe illa Allah. Si e ka ban Ademi a.s. atë lutje, Zotit Gjellëshanu e ka pranu, edhe mësënaj Zotin në Arefat i ka bashku. Pse thëmë në shpesh herë, nuk ka haqë pa Arefat. Kam kënë nëmre. Shqyqyrë që ta ka ba Zotin rështë më shku nëmre. Po për jardhet është obligim me ba dhe haqën. Po deke, e sta boni dhe më hanë se keme dhanë përgjegje për para Zotit Gjellëshanu që nuk e ke kry obligimin. Kryesor. E ta janë ta shumë gjana që na duhet me i spjegu të rive, me jo të regu që a thonë hadisët e pejgamberit a.s. Mirë po edhe në praks dësa gjana. Në kohën e Hazreti Musa a.s. U kjetë thati math. Mirë po, u qunë popli, o Musa, ti je pejgamber i Zotit. Mu lutë Zotit tanë, a Musa a.s. Ja, ai Zoti jem edhe Zoti ju njësht. Po si e bën lutjen ai. Si e bani jo. I thët, o Musa, Zoti Gjellëshan, më lidhë i thët kërejtët të bëjtët atë popull aty. Se me ba lutje për me ju falë Zoti gjunahet. Më lidhën popli edhe ma të zetë. Vjen Gjebraili, i thët, o Musa, në këtë tupto, është një gjunahqar. Thuj ati gjunahqarit dalin. Mirë po, a i shikan, kush pa deleve, edhe i lutit Zotit. O Zot, thët mi falë gjunahet. Zoti Gjellëshanu Gjellëshalihu në atë moment, që në rënë, bjen shinj. Ra shinj, fillaj gjallënia në tokë me dalë. Mirë po të shpëqohet popli, o Musa. Në thuj Zotit, kush ka kënë, kush ishtë ai ishtë. Zoti Gjellëshanu Gjellëshalihu i thëtë, o Musa, unë 40 vjetë i kam dhanë me hangër me pi, nuk e kam met, ati deshte me ditë për tesh. Jo në shumë gjana ai njeri që shkan në haqë, na shpesheri të trollom disa gjana. Në vend që me thonë, bani pejgamberit selam, inshallah nuk vjen shnash. Kja ka bimi jonë maj math. Kush i shëvat gjia për ne, pejgamberi a.s. Gjdo pejgamber, të gjdo pejgamber ka me shku, popli vetë ka me thonë, me kërku shefat, mi po tanë ata pejgamber që janë, ishte Sami, ka me shku
në Rivarul Hamd, në plamurin e pejgamberit për me kërku shafat. Pse shkohet në haqë? Që me ba lutje, Zoti Gjellëshanu gjëgjë me shly gjinahet edhe me dali pasër se ja di që i ke linë prej nanet. Janë shumë gjana që Zoti Gjellëshanu gjëgjë nuk ta qilë deren. Kote ka njeri u pasunin. E gjana. Në rase aj ta qilë deren. Dhe më hanë se të prehet marë, e shkan, i kryn obligimet, vendet e ku pejgambert e parë i kon ra Zoti Gjellëshanu Gjellëshanu në seshde, ku e kon bon të avafin edhe pejgambert tjerë. Nuhi a.s. ka jetu 1000 sa vjetë. Për 1000 sa vjetë nuk ka pas as 10 besimtarë. 4 birt, 3 birt, edhe poplin tjetër. Pse u bon përmertja? Që abja ka kënë në të venate, para Nuhit a.s. Nuhi e ka thirë edhe djalin e 4 vetë. A i ka ja, unë kam me shku... Një arsye ti? Ja, unë kam me shku matë madhe në koder, e s'ka me mrit uji. I lutet Nuhi a.s. Zotit ma fal, ja i ka hanë. A ishtë duhet vetë me kërku falje. Edhe u ba tufani, tesh njerëzimi për 3 djelëve të Nuhit, u shtu njerëzimi. Ibrahimi a.s. I atë e ti Azeri ka kënë që ka ba zotna. Qysh në fmini, ka kënë i dalu. E kon majtë në rëmë se në atë kohë Fironi ka kërku mi preta fmit mashku. I ati ka kënë i afert me Fironi, mi po nuk e ka kontrolu. Ishtë rrit një natë, ishtë vjedh Ibrahimi a.s. dhe ka dalë natën jeshtë. E ka pa hanin, ka hanë kjo është zotin, ka na i gjithë natën të shikju. Ka pranu hana, ka dalile, kjo është zotin, e ka gjana që përsëritën nuk janë zotnët e mi. Ibrahimi a.s. me izën e Zotit, e ka marrë, ja ka qurë Zotit Gjellëshanu Gjellëshanu planin, pa i bishkurt me nërtu qaben në vend ku gjinët sëtë. Pse janë tonë të lidhna, tonë pejgambert janë të lidhna? Jo, tonë pejgambert janë të lidhun, njëni mas tjetër. Tonë kënë thonë la ilaha illallah. Në vendin, Arefati, dhe më thonë se pa Arefat nuk ka haqë ku janë taku Hazreti Havaja me Hazreti Ibrahimin. Vendi ku gjuhet shejtani, dhe më thonë se kur i ka thonë Haxherës, Ibrahimi a.s. i ka thonë, o Haxhere, ma ne djalin, se du me shku me predrum. Ma lyj, ma goditet tana. Mirë po shejtani shparacit në formën e njeriut. Ka shku i ka thonë Haxherës, o Haxhere, si më ti djalin dëshirit, ja ke dhanë burrit me pre. I ka thonë, qa pa flet i ka thonë marë plak. Ja, i ka thonë, unë pa të kalzajat vërtetën. I ka thonë, në rase, Haxhere mësë i ka thonë, në rase ishtë urdhë i Zotit, le të bëhet kurban. E ka pasi nuk ka mujt mi rajt Hazreti Haxherën, ka shku të Ibrahimi. Kur ka shku të Ibrahimi, ka shkan mërë ti, me qef sa që jetë tana. Me babën, me punu, me badru. E ka thonë, baba dhe me të basat kurban.
I ka hajtë më në më hisqafit. Edhe e ka kap një gurë dhe e ka qërru shejtanin. Edhe Aty gjuhën shejtani aty gjuhën shejtanet. Ishtë rritë Hazreti Ibrahimi, Hazreti Ismaili. I ka arë plani nga ana Zotit Gjellëshanu me ka nërtu qabin. E ka nërtu qabin. Mirë po kur e ka nërtu qabin, I ka ha Zotit Gjellëshanu bane tavafin. Po thire e zanin, a I shka thonë, ja Allah, si kam mi thire e zanin on? Nuk njët, to është një lugin. Hajt I ka thonë, se njët në krejt botën kam një e zani, edhe kam në arë njëzit për krejt botën me ba tavaf. Në këtë vend. Qabin. Ta janë gjana që tanë pejgambert I konë përjetu. Janë shumë gjana për ata që studion, që me kallëzu me të vërtet se ekziston një ai që ekziston është ai nalti. Që dhe me thonë Islam? Dije. Zoti Gjellëshanu Gjellëlaluhu e dveti Azrailin. Jo, o Azrail. Me më kallëzu kur je qesh, kur ke kja, edhe kur je frigu. Je thëtë, ja Allah, jam qesh, kur më ke angazhu me shku të një plak, me amar shpirtin, a I ka shku me blek puc, I janë pëlqyk pust, Alas I ka pravu e dvet shqitësin sa në garancion. A unë I rri mrapa. Dhe më thonë se nuk e kalon as këpucin me pravu, a I shpesher në kërkom garancion, sa pëm në garancion për këtë, a nuk e dim se përna në të moment e është. Edhe ja mora shpirtin. Jam qesh. E dyta thët, kam kjo, thët, kam shku, thët, ku më ke urdhnu me amar një nans shpirtin, mirë po ka kënë foshnja fëmija të pi. Kam prit, dërsa e kalshu, edhe ja kam marrë shpirtin. Atëherë, ja kam marrë shpirtin. Po kur je frigu, kur jam frigu, ku më ke urdhnu me shku me marrë shpirtin e filanit, sa u afrit që ta I më hidhte një duh me madhe. Aja është. Aja I ka hanë, a din kush është taj? Aja I ka hanë. Unë jam aj që nap jetën. Ty të ka ardhë zorë, ke kja, kur ja ke marrë shpirtin asaj grus, po kjo është ideali, që ka fitu DNI, e tesh nuk ke mujt për DNI-s ti e prej besimit ti nuk ke mujt mu afrua këta. E ta janë dhe gjana që na lypet me I tregu edhe me pasqyru çfarë është Islami. Çfarë është Islami. Të shkojmë pak, me qenë se haxhin pak a shumë këto rituale që I kemi në haxh, pak a shumë edhe I përmende me shembuj, aq bukur për t'i kuptuar edhe shikuesit. Por shkojmë pak të rëndësia e Kurban Bajramit, e the edhe atë shumë bukur se si arriti që të bëhet kurban, edhe një shembull nga pejgamberi. Na trego pak çfarë rëndësie ka në Islam kjo festë e bekuar Kurban Bajrami. Hazreti Ibrahimi në Kur'an thiret Halilullah. Ai nuk e kalon asnjë udhëtar ose mik pa e ndalur në votrën e tij, në sofrën e tij ndoshta. Pa hangër si pa Pa I dhënë bok. Pa I dhënë bok udhëtar.
Mirë po, shkuten me lekt. Mirë po, shkuten me lekt me vizitu, po Zoti Gjellëshanu Gjellëshaj ka qua ata me e pravu se me të vërtet e robi jem është dordhans edhe nuk e lën atë mikun pa hangret tana. Kur i ka vërtetu Hazreti Ibrahim, i ka vërtetu se i ka hanë bujrum, kur ishtë ullë sofra se ju ka prej një viç. Bujrum i ka thonë, mi po me lek nuk hanë. Mas i kohët i ka rënë me, ta ke kanë me lekt, që kuna i ka një Zotit Gjellëshanu, Gjellëshanu me më sprovu mu, a jam, me ju ka dzu me lekve, a jam aj, Halilullah, njeriu i Zotit Gjellëshanu, Gjellëshanu. Mirë po të Zotit Gjellëshanu, Gjellëshanu me pravu tësh Hazreti Ibrahimin, a mundet mi ba kurban e vladin e vetë. Mas i ka Halilullah, njeriu i Zotit, tash për Zotin anë e vladin e vetë, cili njërin e. Mi po kë e ban kurban. I pregadit gjanat. Ndodhe dhe ajo që sa po përmendet me përpara. I ka pregadit gjanat, edhe mi shu në vend për mirathik. I ka ra thik. Bismillahi Allahu Ekber, i ka ra thika është Shtremtu. Thy. Po. I ka ra dytën herë prep. I ka ra guri është qatë sopa, ka hanë qa ishte mutën. I ka ra tretën, ty ra tretën i ka ardhë Gjebraili me dash i ka thonë, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilaha illallah, wallahu Ekber, Allahu Ekber, te e ke qurin në vend. Bane dashin kurban, qysh atër ka jetë kurbani për mu ban. Si e shihni ju Kurban Bajramin, që nga koha juaj e deri më tani? Çfarë mund të na tregoni? A ka ndryshuar shumë? Si e mbani mend ju? Si është festuar në kohën e juaj? Shëgja, 63-shin, 64-shin, ja kam fillu. Atëherë, kon kam pak Kohrat më ndryshe. më nërshë. Po, njerëzit e kon pas imanin e fort. Ajo është me rëndësi. Njashtu, aje në rast se ka qenë komunist, ka qenë gruja din atje, s'din ata gjana. Qa banë marë ti pa, ti njëri me famet tanë ti festan Bajramin, ja i hanë u di gjanë, unë shukoj jam të tana. Dhe më thanë se imanin e kon pas ata të fort. Ka ndryshuar ndër vite kjo festa Bajramit, mos ndoshta ka pasur, nuk flas vetëm për pjesën e komunizmit, kohës e komunizmit, edhe pas, mbrapa. E shihni që ka një ndryshim sot më atëherë? Unë thamë shqyqyr që njerëzit Janë civilizuar. I kon qilë sënët, po nuk dim mi dellu disa gjana. Cilat? Na jena meshebi Hanefi. Me mesheb Hanefi, dhe me thanë se 3 gjemat li, edhe imami 4 mundën me falë gjuman. Mi po tësh, unë pasat dhe sa vjetë, kam komuniku tësh shto. Pa shkan, tësh pa vjen një i ri, duhet kështu, duhet ashtu. Po, unë jam, si kam besidu ty, që jena Keni pasur edhe emisionin bashkë portreti me Radha Hoxhallarëve. Unë nuk mundëm me kënë as thoni i vogël, i atënë të parë e mi. Tësh nuk mundëm me kënë disa gjana që, pse jena shumë tradita të... Të i lanë pas, ndoshta?
Jo, ja i dam, por nuk ditë si mu orientu. Shka në Bosnë nuk mundej me ahjek ata adetet ati Bosnjakut. Po tash të gjithë i kemi traditat e ndryshme, nuk i kemi të njëjta. Ja, shëriat është një, Po. haqë është një. Qa kena ndryshu na? Sa i përket islamit jemi të gjithë të njëjtë. Unë e di një ashtu se nepja se cilit njerit drejten e vetë. Po. S'keqa në disa gjana që na flasim të kotë. Në këtë pjesë do të na tregoni pak edhe për rrugën tuaj drejt haxhit, na tregoni pak se si ishte ky përjetim. Për haxh, gjithmonë kam kanë kur kena shku se na kena përcjell gjenerata në haxhët tanë, ndrysha kanë atje, se kon shku njerëzit me ka i muj për para. Po. Mi po kena pas edhe gjana që kon thanë ju hoxhalart kur nuk keni me shku e hoxhalart nuk shkon në haxhë, dhe më thanë se janë shumë gjana që ne i kon veshët tana. A ka gëzim më të madh njeriu kur shkel në atë tokë. Nuk të bjen nërmend për kur gjanë. As se ke gru, as se ke evlat, as kur gjanë, vetëm Ku je? ku ke ardhe tana. E shpesh herë unë, se na kena pas, kam kanë me ta grupet, po kena kanë një si vllazën tanë. Mi po unë, qeshë ka herë me ta i thoshe, qa kena ban, qa? A ishte mujtë se kena ardhë Kena më prind në tokën harem e të shë. qabes. Mi po kur e mora gruën me vedi, dara që kena shku, nuk di gruja kështu, nuk di gruja ashtu, nuk di kështu, i thonë ta kolekte mija tana, shë jam e nana jonë. Ti mas me qa kryt për kur gja. Ty kena me të bajt në krahet tana. Gruja jam e ma fort se unë. Me bon 7 herë Tava. tava fqabin, sa e në merven, mësë në i kam me shkudere në mine e tana, dhe më thanë se kaq atmosferë të mirë ka haxhi që i harran tana edhe atë bjen nërmend me hangër buk, as bjen nërmend me hangër buk. Jonida Aceku që në fillim të kësaj interviste që ju nuk keni shkuar vetëm një herë, por keni shkuar plot 4 herë. Kur ishte hera e parë që ju vizituat? 2006. Cila ishte ajo ndjesi e juaja? 2006. Si u ndjet për herë të parë kur e pat Qabe? E kishit paramenduar që do të shkoni ndonjëherë? Ja. Pse? Po kur e mersh atë llogarin, Po, është një shifer pak jo shumë e vogël, por ishte shifer që kërkuj nuk mund sidomos në atë kohë ndoshta. në atë kohë. Po. A është. Sa ditë keni ba më shku deri në Qabe? Sa ditë keni udhëtuar për në Qabe në atë kohë? Ne kena udhëtu për 2 orë. Prej Tuhit në Gjida. në Tiranë? në Tiranë, për Tiranë në Gjida. Për Gjidës me autobus kena mërit në Mekën mramje, kena shu, kena bata vafin, kena pa Qaben. Po si e morët vendimin, na intereson ajo hera pare juaja si e Unë edhe- vendimi? As vetë se di, Unë edhe e di paka shumë se gjatë emisionit portreti, as vetë se di. Ndoshta është një ndjesi që të vjen vetë-vetiu, ashtu thonë të tjerët. Shikja, unë thash edhe ma parë, është, kur do me ndihmu Zoti një njeri, ja qelë rrugët. S'ka asgjë që e ndalë, S'ka gjallë. Nja që shumë e dimë. vërtet. Kotë të kese, ja je kështu, ja je ashtu, ja s'ke, ja kes. Janë shumë gjana që a i nërë të i regulan.
Ne të falenderojmë shumë për këtë bisedë, edhe pse nuk na premton më tepër koha, do të flisnim edhe më tepër. Për në fund do doja të ju kërkoja cili do t'ishte një urim për gjithë besimtarët musliman për këtë festë begatë të Kurban Bajramit. Cili do t'ishte një mesazh, Një mesazh jam është, inshallah ja ban Zoti gjithkuj me shkume po ata vende të shenjtë. Edhe me vërtetu që dhe me thonë vend i shenjtë. Kur kena shku në Qabe, mësënej se 40 vakte e falin në xhamin e pejgamberit, kur kena hyn në xhamin e pejgamberit në mihrab dhe të hutbja, ban toka. Lëkunde. Ata janë disa momente që Pa përshkrueshme. nuk mundën, a thu se kam pa disha anër. Kur e kam prek gurin, gurin e atë kamën e pejgamberit Ibrahimit a.s. kam thonë, ku jam? Kur kam shku atje, kam prek gurin, është e mujton. A shokti kam pas që di se sa lërgë. Si kam arritur të shokti, nuk di as vetë. Ne të falenderojmë që ishit pjesë e misionit të Kurban Bajramit, të urojmë jetë të gjatë dhe faleminderit edhe një herë që ishit me neve, gëzuar edhe një herë. Faleminderit edhe juve që keni pranu, që më keni nëru, Zoti ju e nëroft, e tanëve ju uroj me gëzime Kurban Bajramit. Faleminderit. Ne falenderojmë shumë që përcolle një emocion të jetë ndryshe në këtë festë Kurban Bajramit, përcolle një disa shembuj shumë të bukur të fesë islame për të pasqyruar se sa begat dhe e dashur është kjo fe, se sa ka të bëj me jetën reale, se sa përshtatet për çdo mirësi tonën. Falenderojmë shumë për këtë bisedë që për mua ishte shumë speciale. Faleminderit edhe juve, Zoti ju beganist, me gëzime dhe Bajramin. Edhe juve. Gjithashtu tanëve besimtarëve. Edhe juve. Falenderojmë shumë atje dhe shikuesi që qëndrojnë me neve, mos na undanin nga ekrani i televizionit të UTA sot, sepse do të kemi edhe intervistat e tjera plot për gjatë gjithë kësaj dite. Ne ju urojmë edhe një herë nga këndi jon këtu në studio, atje tek tavolinat tuaja që i keni të mbushura me ëmbëlsira të lloj-llojshme. Zoti ju begatov familjet, por edhe këtë festë të bukur dhe tavolinat e juaja.